Mario la kurtë, se duhet këtë anë. Stanë vetë në anë. Jo, vetë që të tregojmë i qanë në shajnë, jo. Në qa dhe i qanë? Me këta, me të nori, pra. Fill to 25, të shkoj atë unë, dy balonat të të marrë me mosër dhe të në bëjmë në dushin, përse. Me qatë që ishe e të, me të nori, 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 me